Qendra tregtare gjigante, 500 metro katrore. Kjo është qendra tregtare më e madhe në qytet njërë. Ke nxjerr produktet në ofertë nga 25.000 lek bluzat në vetëm 8.000 lek të vjetra. Janë shumë modele, janë 35.000 bluza për të treguar këtu në TikTok dhe Instagram. Ka shumë, shumë modele. Cilësia është premium dhe oferta është ekstreme, është goditëse, është reale. Shikoni pak se çfarë bluza që kemi në vetëm 8000 lekë të vjetra. Ne jemi Veshje Sportive Brian, kemi bërë zhurmë në të gjithë botën, tashmë të gjithë klientët na njohin. Ofertat tona janë ekstreme, janë reale, si që keni parë, ja dhe kompletet syna. Vërtet kemi shitur 500 copë deri tani, por ta dini që kemi gjendje, kjo është cilësia e kompletit syna. Nëse, për këto, për cilësinë dhe produktet që kemi në ofertë, më mirë po le klientët të flasin dhe 500 porosit që kemi mbyllur dhe që po vazhdojmë akoma të mbyllur. Jemi duke ngarkuar porosit. Është hera e dytë që po ngarkojmë makinën. Faleminderit që besoni Veshje Sportive Brian.